Mirëmbrëma nga xhadat. Mirëmbrëma. Tani do të fillojmë me një lajm. Mos më thuaj me lajm nga atësh. Jo. Jo Deli, jo do ta prish shefin këtë herë se këtë herë kemi nga shqiptarja.com se ka patur një lajm interesant. Më interesant se ai atësh. Nuk e di këtë, kjo mbetet për të parë. Kemi Safetin Deli, u dënua thot me 2 vite burg, ndryshon akuza për Safet Gjicin, nga korrupsion në shpërdorim dhe tyre. Alma fajtore për prostitucion. Po ç'është kjo reformë në drejtësi kështu? Po ç'është kjo reformë në drejtësi kështu? Po të lutem shumë tani, nuk ju vjen turp juve amerikanët, po si su tupruat me këtë reformë, investuat kaq shumë që t'na i bërit reformën në drejtësi në bazë të standardeve tuaja dhe ja, urdhë. Deli, ç'a kemi se më pëlqeu kaq shumë sa filluam? Po çaroj më shpirt se kam me barazin gjinor. A shefti u dënua me 2 vite burg, Safet Gjici, ndërsa Alma me 1 vit burg. Ç'është kjo kështu? Duhet të dënoheshin të dy me vite të barabarta. Jo, shikoj, unë një gjë nuk kuptoj, jo. Tani kjo Alma, me kë ka bërë këtë prostitucion? Francesca, ç'është kjo pyetje idiote tani të lutem shumë. Si me kë ka bërë prostitucionin edhe ti? Po, se tani ky Safeti na është dënuar për shpërdorim detyre, ndërsa Alma është dënuar për prostitucion. Po tani pak a shumë si Clinton, kupton? Ja, ma nxir pak. Qysha, ku ti thu ma nxir pak me? Regjis, pra i thash ma nxir pak foton, ja, ku e ke Bill Clinton. Se duke që se reformën në drejtësina e kam bërë Amerikanët, pse Monica Lewinsky nuk u dënua për prostitucion? A, po, Monica Lewinsky, Delinda, nuk i kërkoj tender për qenë Safet, këti, do me thënë, Clinton. A, pra, do me thënë, Clintoni ka shpërtoruar të tyrën. Se, u trash a fare, tani, si që ishtë nuk, se, që shkuj debat njerë? Pesi më mërë sovrani? Ndjekim sovrani. Safet Gjici u dënua me 3 vite burg, Alma Kaci me 1 vit burg. Pse ky standard i dyfisht? Për çfarë u dënuan një herë? Se unë se marrëve. Dinë ato stafat ata që janë pra të punës. Kështu do partia. Cila parti më? Të dyja. Po, për çfarë u dënua? Për shpërdorim detyre, për prostitucion, për çfarë? Për qef. A, për qef? Ja, dënua. Ja, tani qef, bëj dhe unë dhe nuk po hyka në burg. Mi ma, i boni qef, ja boni ti komqen aty. Tak, edhe doli qefit në rishati. E ka qenë në futur shpërdoruar, jo e përdoruar. Kush e futi? Po, mafia kush e futi? Është bërë dënimi me mik. Me mik ka kanë pas mik. Po. Da ty po gjykohet aty ku se s'ka mosi. Po për çfarë u dënuar ato? Për shpërdorim detyre apo për prostitucion? Po futi të dyja bashk. Nga jeni me origjinë zotre? Nga në linjë e mretit. Burra si ai lini një herë 500 vjet lindin burra si ai. Si mreti? Si mreti zok. Po, si mreti zok. Po burra si Safet Gjici, sa herë lindin? Mos pa zemë gruaj. Se, po që t'ka bo, mërë burë? Qarë ka bo? Nësë nga bo vesh mërë, ka bo gjithë koksit e gjithë kator provë. Në zyrë, bëj veprime tila në zyrë, është pa falë. Safet është dënuar me 3 vite burg, ndërko Alma, ajo vajza është dënuar me 1 vit burg. Pse kjo standart i dyfisht, 3 njëri, 1 tjetra? Fajt e ka i zotë i shpijë, sa i ka qenë zotë shpijë aty. Janë dënuar për prostitucion dhe shpërdorim detyre. Unë nuk pash prostitucion aty se. Apo marrveshja e qenëve të... Me marrët e tendrin e qenëve... Kishte një interesat për bashkë. Aja që fritëzoj, burra cak. Më falë, të pyës diçka. Nëse unë tani kika ti tek muzeu dhe paguaj një nga to vajzat që punojnë aty, me para, tani... Edhe aty nuk është mirë, po... Nuk është mirë, po tani unë dojhym burda, që unë shkoj ati paguaj, bëj shefin tim, ti si policë vjenë fut mua në burg, pëse? Nëse vendi ishte jo i duhur. Ajo duhet dënuar dhe më shumë. Ajo? Më shumë se Safeti? Po pse? Pse se ajo ka shku në zyrë, nuk ka shku Safeti në shpitë asaj. Po ajo mirë priti, sa ajo nuk i hyrë me zorë në zyrë. Po mirë priti, ajo është i populli, do i mirë presi të gjithë. A, e ka mirë priti si popull Almën? Po. Ta një faj më ndoj që është i të dyve. Dhe duhet të dënohen të dy njësoj? Po faj, po është turp në rrathë parë. Turpi. Po mirë, ligji nuk dënon turpin, ligji dënon krimin. Çfarë krimi e shkruan ata? E dim të gjithë. Apo jo. Dy të rritur kryen marrëdhënie seksuale. Në zyrë. Okay. Në orar pune. Shpërdorim detyrës, po justifikojmë. Po është dënuar edhe për prostitucion. Kush kriju veprën e prostitucionit aty? Se unë në fund të videos nuk pash as Safetin ta paguante Almën, as Alma ta paguante Safetin, domethënë prostitucion ja. Ja. Po, gjërat e tjera i bëri, që s'duhet i bënte, edhe pse në duke a i do i bënd të edhe me diko tjetër.
gjykata vendosi për atë gocën se është prostitucion, ndërsa për Safet Gjicin ishtë krye bashkiakun e Kuksit, shpërdorim dëtyre, korupcion. Prostitucioni është i paligjshëm në Shqipëri, në Belgjikë, në Gjermani, në Francë tolerohet, domethënë bile dhe ka zyra prostitucion, domethënë biro, po në Shqipëri akoma s'tolerohet diçka e tillë. Ti shkon këto vajzat ndonjëherë të drejtën? I viziton ndonjëherë këto vajzat që punojnë këtu ke muzeu? Po, i kam frekuentuar. Këto janë beqar, domethënë se kam shoqën këtu dhe i frekuentoj atë. Më mirë se sa. Po, shumë mirë. Tani i bie që ti të hysh në burg se po bën shef? Po, po të më kap policia në flagrant, domethënë unë e pranoj, domethënë dënimin, ose ruhu pra. Mund ta popull duhet. Ruhu. Na prie mbara. Po. Je dakord me dënimin e tyre? Bën ndonjë gabim ato dy? Ata nuk kanë bën gabim sepse janë bën marrveshje. Marrveshje. Kush ka bën marrveshje? Ai me Almen. Ajo ka pranuar marrveshjen ajo. Po. Kështu që faji nuk ka edhe shumë Safeti. Shteti si dënon pa drejt. Ai Safeti ka bën gabim të vogël, kërkoi falje, edhe kaq, do të lirohet, po. Po dhe Alma, bëri gabim të vogël, kërkon të falë dhe ajo tikte. Kërkoi falje dhe ajo dhe tikte. Po, ati ti dhan 3 vite burg, Alma si dhan 1 vit burg. E, pra, për padrejtësi në Shqipëri. Padrejtësi. E din për çfarë i dënuan? Për shpërdorim detyre dhe për prostitucion. Kush krijoi prostitucion aty? Shkriu askush, ata e bën në shpinë vet, po i thum. Ti krijesh tani, lutem, nëse ti ikën tani ke muzeu, ke ato vajzat. Dhe i paguan ato vajzat që të kryen seks me ty. Ça, do hysh në burg ti? Jo. Sepse ato bin dashuri me mua nga që jam njëri i drejtësisë, edhe jam i famshëm. Nuk e di jam njëf kush jam, jam Superman, po. Superhero i njerëzimit. Ti kur shkon te këto vajza tek muzeu, shkon me uniformën e policit që i paguan? Me uniformën e policit, po, patjetër. Të bëjnë ulje? Po, ka mundsi lan me minuta shtesë. Sovrani foli, e qepa unë. Duhet ta qepësh sepse ne sot jetojmë në një vend të lirë, në një vend me rend, në një vend me demokraci të konsoliduar. Që që dili, ke vendos me jetë kandidaturën? Se jo me që ka? Jo, s'ka asgjë, për kundra. E di si ke folë? Fik si laje si sekretare partije. Jo po demokraci e konsoliduar, jo po rendi publik. Wow, më emocionove. E po, kjo ndodhë se jam tip emocionale. Artista ti më kupton dhe vetë, edhe ti kështu i e preke shpejt, edhe e di çfarë më preku më shumë Francesca që nuk e mbajta dot veten, ai fjalimi që kishte bërë ministri i brendshëm zoti Taulant Balla, tek ata çunat e rinj që kishte bërë regjistrimin për policë. Shkoi edhe i foli aq bukur. Qa fjalimi që kam mbajtur, ti nuk e ke ide, në foli për figurën e policit, për... Të lutem, të keqen motra, bo, mjaft se, si që the dhe vetë, artiste jemi dhe unë jam edhe në qik natyre ndjeshme dhe nuk dua të prekem se do na kulloj remaili pastaj edhe kemi një emision të tërë për të bërë, do dalim këshu si të lapan gjusur. Êshtë vërtet, po, u foli për figurën e policit, për dignitetin e policit, po, më mirë që të mbushesh ta mam, shikoje. Mos harroni asnjëherë se uniforma që mbani nuk përfaqëson thjesht vetëm organizatën e policisë. Po pantallonat e uniformës ku i ke? Ja kom dhënë vllajt e tij se kishte i dashëm dreshi pa zotin e tij. Ajo është simbol i besimit që shteti dhe publiku ka vendosur tek ju. Misioni pak gjonat një nga një, mas mi bani që rap. Misioni ju e fisnik, i garantimit sigurisë publike. Sa profesion. Të sigurosh besimin e publikut do thot punosh brenda kornizave të ligjit, të marrësh vendime të drejta, të paanshme, të pandikuara dhe të mbash përgjegjësi për veprimet që kryen. Vetëm me punë zeza mos u merre ti se s'kam shëmbet, po am kupton. Unë merre vetëm me punë të bardha ortej. Sa ke ti? Uroj të udhëheni për herë nga parimet e lishmërisë, integritetit dhe të respektit për uniformën, për qytetarët. Për detyrën... Nga malin gjeve, Vask. U bëra kaqësëm, po një fjalim të tilë nga një drejtor në këtë ndërmarje nuk e ka parë historien. Të ndërgjeshëm, mbi dikimin dhe rëndësin që veprimet tuaj do të kenë jetën atyre që shërbeni dhe po ashtu për imazhin e organizatës. Të përgjë fjalimi që... Lene, nale me bëj hapë, po ku i kështë gjetra të fjalë të pukra në që pokojnë? Wow, moj deli, që kur ka ardhur Taulant Balla, minister i brëndshëm, polici tashmë është figurë deli, polici është autoritet, ka dignitet, është në shërbim të qytetarit. Ti, jo.
Se ti e fillove e para që të fasti par. Po, po, polici figur, polici kshu, polici ashtu amano, Francesca, të lutem shumë se polici është ajo shpreja e famshme e Konicës. Po, Selanike e përpjet si çka që do të jetë. Po, mu në mes të Tiranës, te terminali, ka ca javë që rruga është bërë me një kalim. Dhe, mirë që janë fshehur tabelat, nuk duken, po po na fshihen edhe policat. Ja, kshu, mbrapa dhe të dalin prit aty se që ta kuptoj publiku tamam, tamam, tiri. Polici nuk është në shërbim të qytetarve, siç na ka mësuar udhëheqësi ynë Tauland Balla për këtë gjë. Polici të del, të bën prit edhe të jep një fletë gjobe aty. Në kuptimin e gjobave në të mirë të shtetit, a? Patjetër, patjetër, edhe unë atë kuptim e thash, o? Jo, se mos keq kuptohen shikuesit edhe mendojnë se polica të fusin një lekë xhepi tyre. Qyqa, qa lekë është mi deli? Për kundra zi, nuk marrin lekë policat, policat marrin patentën. Janë diqe. Ndodhem pran zonës së Tegut. Në këtë aks rrugor ku unë ndodhem, këtu shpesh herë ndodh një kolaps me trafikun. Shkaku është se kjo rrugë, kur është shtruar më parë, nuk ka pas këto tabela që neve i shikojmë. Para pak kohësh, këtu vendosën 6 tabela. 3 janë të dukshme dhe 3 të tjerë janë këtej që nuk mund të dallohen nga kjo rruga kur vjen. Ndodhemi tek Tegu, rruga e Tegut. Duham të marrim rrugën që të çon drejt tek autostrada e Unazës së Re që të çon në Shkoz. Tabela sot të çon Unaza për në Sural. Do futemi këtu, por nuk na lejojnë tabelat. Tabela thon që jemi kundra vajtje. Atëherë çfarë na duhet? Duhet të kthehemi, meqense këtu nuk ishte edhe policë që të na orientonin. Tabelat janë shumë të fshehura. Detyrimisht i bie që makinat, duke mos pasur një orientim, vinë nga atje, ndalen deri këtu, kthehen mbrapsht. Janë dy alternativa. Ose të hikim anë nga erdhëm nga rotondo e vogël tek Tegu, ose do marrim këtë rrugën këtu djathtas. Ne po zgjedhim këtë këtu. Kjo rruga këtu nuk ka as edhe një sinjalistik për të shkuar në autostradën për në Sural. Nuk ka as një orientim. Këtu kemi vetëm një tabel që thot Tiran-Sauk, as gjë më shumë. Se si neve do shkojmë për në autostradën e Surelit, i bie që çdo shofer apo një turist që vjen duhet ta gjej vetë, është puzzle. Më në fund tu kemi një tabel që na e zgjidh puzzle-in, rebusën. Dhe tani neve marrim djathtas për të marrë autostradën Unazës lindje. Pas ku që janë Shkozë dhe Farkë. Pa tjetër edhe në Sural. Më përpara sa po u vun tabelat, këtu ishin 2-3 policë që orientonin se këtu është kundra tabel dhe nuk lejohet. Por u bë kaq kohë që këtu nuk vendosin polica për të orientuar, por policët tashmë qëndrojnë tek ajo çatia aty. Pas asaj çatis atje. Kjo shkakton heqjen e patentës, për të mos thënë gjëra tjera. S'më besoni? Hajde shikojmë. O shefa, një pyetje. Se nuk dilni atje ti orientoni makinat, po i ndaloni këtu dhe i veni gjoba. Dakord, po ju pse rrini këtu për të vendosur gjobat? Po. Po atëherë çfarë? Kishim patrullim, kishim kompresim. Po kam një orë që po ju shikoj aty dhe ju kam filmuar. A mendoni se është drejt për me vendosur gjoba qytetarëve? Jo. Asnjëherë, këshillim po po gjobë s'kena. Këshillim ndoshta kena po po gjobë. Më fal, këshillimi bëhet aty në fillim. Këshillimi bëhet aty në fillim dhe jo prit këtu poshtë. Ta mos si ku me pas bëha të në tato burë. Kështë kësimi njëzë në rrëmë parë, se për kemi... Sa gjoba ke vënë sot? Asë, pëse kam blogo me dhe. Po mirë, drejtë është kjo ti presë është tu?
Ika dhe dhe i kam thonë më shemë, vazhdo, je kundër vajtje, theo, ik, qëllim këna bo. As jo, pas i gjithë. Për herë kam pa polizët edhe rrinë me thonë drejtën, rrinë aty. Mirë. Po pse vendosit me ik tani që erdhëm ne? Jo, më se ne në vi, o ne ndër të rinjshmë kë aksidente, kur më dhe të sa erdhëm. Dhe tani, ka ardhur momenti që ne të flasim për të ardhmen tonë të ndritur. Dhe po e lëm pas të tashmen tonë të ndritur, po... Dili, sa të erdi fatura dritave të? Aman, lëre mos e pyet se ngrofemi me korrent, po që të bëjmë me fratë që s'ka shkëra? Ba, Dili, a, po bëja, pës në ka ikur dhe uj, po këto takse që janë shtua, më në mbytë. Aman, me po që janë këto këshume, që janë këto taksa këshume, që janë këto profesionet e mira këshume, aman, në që do bëjmë. Muajnë s'po e mbyllim dot, Dili s'po ja dalim dot në fund të muajt e o zotim, aman. Një sekund, si përfunduam ne duke qarë këshu, ha? Si kurse kishim të qarën në skalet, më, ha? Devijuam. Devijuam. E, Francesca, e, dija të historinë të asaj gruaje që e zuri burrin për shpërdorim detyre? Po kjo ka ndodhur në Paris. Paris i vogël apo në Paris? Në Paris, aty, mu në qendër. Ah, okej. Pra, historia është kjo. Gruaja e zuri burrin që po shpërdoronte detyren, u përballën, diskutuan dhe erdhi një moment që burri i tha, atë që i thonë gjithë burrat e tjerë. Nuk është ashtu si që duket, zemër, ajo ka diçka më shumë. O, i kthehet gruaja, ka jo diçka më shumë që nuk e kam unë, po kush është ajo? Po ja, o zemër, kur shpërdorojmë detyrën ajo, fletë. Ashtu, a, i thotë gruaja? Mirë, i thotë, sot në darkë do shpërdorojmë detyrën edhe do të flasë edhe unë. Kalonë bas dita, vjen darka, shpejt të vëndi punës, shpejt të shpërdorojnë detyren, vete burë atje. Edhe filloj të shpërdorojnë detyren, e gjugoqu, e gjagjagja, e gjugoqu, opa, ty kujtojt gruaja, duhet të flasë të si ajo që ka diçka më shumë, se kjo është arsyet se burë shpërdorojnë detyren, edhe fillon ajo. Ah, fatura e shtëpis për të paguar, oh, kësë t'i kredis këtë muaj është tuar norma interesit, ah, pagesat e shkollës e fëmive, ah, edhe tre pikaret i qenë, se kupton vetë. Po, edhe tani e lam të ardhmja ndritur. Po, e lam të ke ardhmja jon e ndritur. Dhe, e ardhmja ime e ndritur, e ardhmja jote e ndritur, e ardhmja jon të dashër shikues të ndritur, e ardhmja e fëmijëve tan është Sali Berisha. Që ardhmja? E ardhmja apo e ardhmja? Po pra, kishte dalë dhe kishte thënë që jam larë në lume dhe do shkoj pra për erë të tretë. Për të lara për për pushtet? Doktor! Presidenti Clinton ishte përgjigjur se në ujrat e një lumi nuk mund të lahesh dyherë. Do bëj një provë të kaloj lumin. Fantazi. Ska besim. Sali Berisha u la për të dytën herë në ujrat e ati lumi. Pa me ndohë, mirë shavukavo. Nuk është lumë që kaloj në dimër këj. Dhe sot nuk ka president as dhe kryeministër në botë që mund të thotë për Sali Berishën se ky nuk mund të lahet në ujrat e lumit edhe për të tretën herë. Ska asnjë siguri që del ashtu si thua ti. Se ti mund të mbytesh në lumë, atëherë ç'bëhet fundi gjithave? Ç'vlen sakrificat? Sali Berisha u la për të dytën herë në ujrat e atij lumi. Unë do hidhem ata në lumit dhe do sulmoj atë pozicion. Bartë madhe mori. Dhe sot nuk ka president as dhe kryeministër në bot që mund të thot për Sali Berishën se ky nuk mund të lahet në ujrat e lumit edhe për të tretën herë. Asnjë ushtar i ynë nuk do të bënte atë që bëre ti, sikur të ishte edhe një kampion noti. Lumi ishte i tmerr. Unë mendova se ti nuk do kthesh më, po Zeneli tha që ka bështrim dhe nuk mbytet. Do besi tha Zeneli. Dele, me të thënë të drejtën e shpirtit, me si e kam prit rikëthimin e Partisë Demokratike në pushtet. Edhe tani që e tha mu hap kjo dritë e thashe dhe unë u lirova, më se këtu po e mbaja, ja? Të Partisë Demokratike apo të Berishës? Dele, jemi shoqene? Ne, jemi më shumë se shoqene, jemi motra. Dy shoqene... Dhe duhemi si motra një dashuri, po nga troket e porta ta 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 ta. Aureli si
nëse, jo, shiko, më prit, mos më andro muhabetin, se nëse jemi motra, po. Pse më menderos muhabetin tani? Tani ti e di, siç ka thënë edhe Majakovski, kur themi Lenini, themi pushteti, dhe kur themi pushteti, themi Lenini. Dhe unë, kur them Partia Demokratike, natyrisht e kam fjalën për Sali Berishën. Shiko tani, mos ma merë për keqë, mos ma merë për replikë, t'kam shoqë, t'kam motër, ja, t'kam zemër, mos ma merë për kundështim. Po Luli do rikthehet në pushtet bashkë me Partinë Demokratike. Luli... bashami? Po, moj, ka deklaruar edhe fitoren. Jo, s'ka mundësi. S'ka mundësi, e? S'më beson, e? Jo. Gëldaur i gjia ta besoj? Unto. Ja ku jemi dhe njëherë, me një sallë të mbushur, me një parti të ristrukturuar. E vajza, mame, cili është ai që mbetë në sytë këtë janë? Kush? Sa simpatik të prepanë shukë të vejtë. Aha. Me këta këtë thua. Me mua jo një. Rriti se gjej unë se me kaj ka. Plot me shpres, plot me vendosmëri, plot me rini, bëhemi gati për të asjetë të shpres ku do në Tiranë dhe në gjithë Shqipërinë. Ami, me kaj, kam asem shumë kuriose. Me atë bukuroshën. Me shpresën? Me shpresën, a? Po ke parti që nuk e varë fare? Shpresën se Partia Demokratike sërisht do të ishte në gjendje bashkohe dhe të kthehe në një shpres. A jo shpresën? Kush? Ja jo vajza ti. Plot me shpres. Shpresa! E e lartë se do inxinjeri. Për të asjetë të shpres ku do në Tiranë dhe në gjithë Shqipërinë. Shpresa! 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 Shko thuajt lëshën në oksigenit. Shpresa shpar ke? Për të asjetë të shpres ku do në Tiranë dhe në gjithë Shqipërinë. Për bashkë qytetarët tanë dhe për shqiptarët anë mbanë. Pu. Edhe 4 vjet tjera të sigurta në pushtet e Tiranës. E dëgjove se ta, fitore e sigurt. Po, fitore e sigurt, po, Basha sa herë që e ka humbur zgjedhjet ka dalë dhe ka thënë ne kemi fituar. Dhe kur e kanë pyetur, po mirë, po pse vazhdon të jetë Tirana në pushtet, ka thënë na e vodhën fitoren. Edhe kësaj radhe e ka të sigurt Basha fitoren. Veç se kësaj radhe ka dy hajdut që do ja vjedhin fitoren. Një është Berisha dhe tjetri është Rama. Publicitet. RTSH, Rama takim me kryeministrin e Luksemburgut. Dakordsuam zbatimin e marrëveshjes së heqjes së tatimit të dy fisht. Wow. Kur ka dalë ky lajm, shoqe? I freskët është me, po pse çka ke pse u entuziazmove kash? Po, u entuziazmova se ja, Luks edhe Burg, e kupton? Te kjo këtu, në Shqipëri, Luksi dhe Burgu nuk kanë ku të venë më Luks zemra. I ke parë ti burgjet u janë mbushur plot me vipa, me puro, me whisky, me gjëra, me... Haj Luks, çto do kërë? Deli, Luksemburgu është shtet. Faleminderit shumë, Francesca, që më the që Luksemburgu është shtet, se unë nuk e dija. Në fakt e di shumë mirë që Luksemburgu është shtet dhe është një shtet që ka një sipërfaqe prej 2600 kilometra katror që i bie sa 2 Tirana bash dhe ka një popullsi prej 660.000 banor, sa gjithë Durrësi. Do më për Luksemburgu zemra? Për Luksemburgun jo, po desha me ditë çka patë ti që u gëzove kaq shumë atëherë, pse u entuziazmove? Çka pata unë? Po më entuziazmova se po e pati thënë kryeministri, është lajm që t'i jep entuziazëm, e kupton ti? E kupton çfarë do bëhet? Do vinë gjithë luksemburgaxhin si turista në Shqipëri, o Francesca, o motra. Kot fare që deri nuk na hyn fare në punë se aq banor sa ka Luksemburgu kanë ardhur këtu në Shqipëri deri që në gjysmën e parë të janarit. Sipas statit, ë, gjithmonë sigurisht. Ah, sa mirë do ishe si kur na kishin vën neve emrin Luks dhe Burg. E kupton sa na shkone edhe Luksi edhe Burgu. Do i shkon të shumë shumës. I shko, vërtet. Tashi, do të të them një gjë Luksi. Ma thuaj po e dua mega Luks. Mega Luks? Yes. Luxury. Luxury, oh my god. Tani,
Si duket iPhone-i ty? Jo për reklamë, po thjesht për mendim. iPhone-i u vdes, maroj, shife, ja, e ka marrë të fundit. Qëllë që? Jago e ke. Pas ke marrë me? Po, për zotin, po. 15 si rezistoj, do të unë t'je di unë vdes për foto, video. E gjitha të video, jako e ke. Dica cilësi e ti bën, shive, do t'a bëj një këtu. Bëj një kafe? Por tre, jo, prit, më kap se kam anën e mirë. A, ty? Super, yll, shife, qaj yll, nuk e ke ide. Ka opcionin me video, me cinematike, kupto, nuk bë vetëm fotot që bëhen me flungë nga mbrapa, me sfond, po edhe videot me flungë. E, Odili, po mi më dakord, po në që tjetër të veçantë, qa ka ky se na e bën, më? Po tani, o zemra, ky është iPhone 15 Max Pro Titanium, kupton, ky është i bërë me Titanium, ka Titanium. Titanium, po. Qështë Titanium? Titanium i në kanë marrë nga Titaniku, o zemra, poshtë, u fundos Titaniku poshtë, e kanë marrë dhe kanë bërë këta, është në material Titanium, është në veçantë, është ndryshe. Dili, lexojnë cik skaletën. Skaletën? Qa thota Titanium? Që ka bërë me tender, me shejtan, që ka bërë me tender. Tender, pra. Me tender, ha. Tret sop, Dili, tret sop, iPhone na të rinë nga këto, me Titanium, këshu, tret sop, me tender. E, po ka përshtime që do t'i ketë bërë në një televizion, se televizionit i duen kamerat mira, ose në një agjensi reklama, është ato ka nevoj që t'ken super kamerë. Kush me kush, kush? Televizion më tre, ose në një agjensi reklamte! A tere, i ka bler me tender, tre cop, fringo të reja, regjistri detar shqiptar. U shokymi, RTS-ja, RTS-ja! Ku t'i unë, shife? Regjistri detar shqiptar SHA, institucion në varësi të Ministrisë të Financave dhe Ekonomisë, ka zhvilluar tenderin blerje 3 aparate celular me fond limit 3.89 milion lek dhe vler kontrate 3.8 milion lek, sa 100% e fondit limit. Vlera për një telefon është 1.26 milion lek. Nga specifikime teknike të kërkuara, duket se ky institucion ka bler 3 iPhone 15 Pro. iPhone 15 Pro është iPhone i parë që ka një dizajn titani të shkallës hapësirës hajrore, duke përdorur të njëjtën aliazh që përdor Ania Kozmike për misionet në Mars. Sistemi i ri i kamerës u jep fotografëve ekuivalentin e 7 lenteve Pro. Po të hedhim një sy në detyrat funksionale të regjistrit detar shqiptar për të kuptuar nëse kjo blerje është në funksion të punës së tyre apo jo. Ndër detyrat funksionale të regjistrit detar shqiptar janë klasifikimi mjeteve lundruese, kontrolli anijeve nga ana teknike nëse plotësojnë kushte për të dalë në lundrim, pajisja anijeve me certifikatat e nevojshme për lundrim, marrja në regjistër e anijeve që përfitojnë të drejtën e klasifikimit nga regjistri detar shqiptar Durrës. Shoqëria, brenda caqeve të parashikuara nga legjislacioni në fuqi, do të kryej çdo operacion tregtar dhe financiar që lidhet drejt për drejt ose tërthorazi me objektin e saj. Kjo përfshin gjithashtu pjesëmarrjen në kapitalin e shoqërive të tjera jashtë vendit. Pra edhe tek detyrat funksionale të institucionit, në websajtin e tyre zyrtar nuk shohim asgjë që nuk mund të realizohet pa praninë e celularëve iPhone 15 Pro. Arsyet e këtyre blerjeve nuk dihen, duke pasur parasysh edhe numri që është vendosur në faqen zyrtare të institucionit është numër fiks dhe jo celular, madje numër në të cilin sado që të provosh, në çdo orar brenda orarit zyrtar, askush nuk do të përgjigjet. E po, t'i gëzoni këto tre iPhone-at e fundit, Pro Max, qa ishin Titanium e më thejë të tash, edhe do zoti bëfshi sa më shumë foto dhe video të bukur e shala. Edhe aman, mos përtoni, na qoni na i foto përëndime se tashi në det ka dhe lezet fotografia, o? A, qa. Edhe me këto foto ose video të bukura që do në nisi RDS-ja, ka ardhë momenti që ne të bukur. Je, prit, Deli, më së mbyll ka që prit, s'kemi mbaru. Kërë punë me tender, a kemi më? Po tjetër! O, pas ka tender asonte! Dili, i ka rënë, i kemi rënë ne gjadat në qafë, qetë, kastratit të shkët që kemi thënë që gjithë tenderat e karburantve i fiton qetë. O, pse nuk i fiton vetëm kë? Ja. Po kush tjetër? Në fjerë, që në 2018 ndeli është një dhe vetëm një dhe nuk ka burë nëne që të hyjë dot atje. Ja, shikoj. A, mane! Bashkia Fier ka zhvilluar tenderin me objekt blerje karburanti, darë në dy lote me vler kontrate, 937.8 milion lek, fituar nga shoqëria Aganjë SHPK, si operatori vetëm në garë, pra pa garë, dhe në kufi, 99.5% të fondit limit.
I njëjti tender është prokuruar ndër vite si më poshtë dhe është fituar në kufi 99% deri në 100% të fondit limit, si operatori vetëm në garë. Pra ky fakt tregon monopolin e krijuar nga kjo shoqëri në qarkun e Fierit. Nëse tenderat e agjencisë së blerjeve të përqendruara, edhe ato me vlera miliarda lek për blerje karburanti, fitohen nga shoqëria Kastrati, pa garë dhe në kufi të fondit limit, nëpërmjet të njëjtë skem, fitojnë tendera në fushën e karburanteve edhe shoqëri lokale, të cilat janë shndruar në monopolist në qarqe të caktuara. E tillë është edhe shoqëria Agani SHPK, e cila përfiton tendera nga bashkia Fier, Ajroskovec, Alpetrol SHA, ujësjellës kanalizime dhe ish komuna, si vetëm në garë pra pa garë, në kufisa 99 deri në 100% të vlerës së fondit limit dhe vlera shumë të larta. Për periudhën 2010-2024, kjo shoqëri ka përfituar nga institucionet e mësipërme një total për 106 procedura prokurimi, me fond limit 21.8 miliard lek dhe vlerë kontrate 21.5 miliard lek. Nga 106 procedura, 36% e tyre, të cilat përbëjnë 55% e vlerës së përfituar, ose 12 miliard lek, pra mbi gjysmën e vlerës total, e ka përfituar si operatori vetëm në garë, pra pa garë, në kufi 99% deri në 100% të fondit limit. Këto fakte dëshmojnë se skema e përfitimit të tenderave miliardshe nga institucione qendrore në situatë gati monopol është e shtrirë edhe në nivel lokal, nëpërmjet monopoleve lokale, ku në qarkun Fier ka si përfitues shoqërin Agani SHPK. Franciska, me që të kam shoqe, me që të kam edhe si motër, unë do bëj një tender që ta marrësh dhe ti një iPhone Pro Max. Ti tash e bën që e bën tender, ç'më merresh me iPhone-a? Bëj një kështu ai charter në çaj janë këto nga këto gjërat e shtrejta. Po shkallët ngjiten një nga një ose nga jo, dy nga dy, tre nga tre se pastaj nëse qatë dush hidhë motra ime se qyli ojë omë, qatë jetë edhe i karamele me qërë. Të dashë e shikues, kemi ardhë kështu në fund emisionit edhe për mbrëmjen e sotme. Ne nuk largohemi pa lënë koordinatat për çdo hall, problem, shqetësim dhe denoncim që ju keni. Numri joni telefonit është i pandryshueshëm 069-35-444-67. Hidhni dhe një sy Facebookut se edhe aty mund në shkruani. Kalofshin një mbrëmjet këndshme, takojmë i nesër, natën. Natën.